Ka nisur operacioni për pastrimin e liqenit të Shkodrës nga rrjetat dhe pinaret e vendosur pa leje në Shirok. Është një aksion I vështirë, a dosh me I parapri jo me I vu, me I pengu para se me I vu. Me gjitha te, ne jemi këtu së bashku me nënkryetarin për t'i thanë që ne jemi në mbrojtje të çdo aseti të qarkut të Shkodrës dhe jo ma tepër të liqenit të Shkodrës, që si që kemi theksuar dhe herën tjetër, është ndër asetet edhe të zonave ramstar dhe kështu që ne nuk na mbetet vetëm të zbatojmë Paligjshmërinë dhe Paligjshmërisë të themi stop. Organizata e menaxhimit peshkimit e vetme nuk arrin të kap personat, por me mbështetjen dhe sigurinë që na dha prefektja e Qarkut, na besojmë se shpejt situata do të ndryshojë edhe për më mirë. Prefektja e Qarkut të Shkodrës, Majlinda Angoni, tha se do të lejohet vetëm peshkimi që bëhet në bazë të rregullave. Kemi të zbardhura të gjitha lejet, se kush ka leja 140 peshkatar që kanë paraqitur leje dhe që paguajnë taksën për peshkim. Pjesa tjetër do të hiqet, gjuajt me pinaret do të hiqen, sepse para që të rrezikshmërinë, tash liqenin e Shkodrës në qoftë se kthejmë edhe kokën, do të fillojmë ja ku I kemi varkat, kemi kanoet, pra është një pasqyrë shumë negative edhe për atë turizëm që ne po e promovojmë. Tu ka një organizatë menaxhimit peshkimit që menaxhon gjitha licencat, kontratat me peshkatarët dhe në rastin konkret është ajo që jep informacionin e duan. Ne thjesht kontrollojmë të leje, lejet e peshkatarëve, lejet që jep organizata, jemi në mbështetje si ajo në mbështetjen tonë, si ne në mbështetjet e saj, për ndërhyrjet e rastet konkrete. Në liqenin e Shkodrës, në bazë të kontratës që kemi me ministrin, janë 210 subjekte që duhen të jenë pajisur me leje. Për shkak të kushteve ekonomike, për shkak të lëvizjeve të personave, për vitin 2022 janë prerë 140 leje peshkimit. Pra, 140 subjekte janë të pajisur me leje gjyqtare nga organizata e menaxhimit të peshkimit për kryen aktivitetet e peshkimit liqenit të Shkodrës. Si pasaj, do të ketë kontrole për rastet kur gjuhet peshk me invertora dhe generator. Stop gjuajtjes së pa lishme. Stop invertorave për të mytur ato gjallesa që ne shquhemi dhe pikrisht për këto merita dhe për këto gjallesa ne kemi hyrë në asetet e zonave të mbrojtura edhe në Ramstar. Në lidhje me gjuetin me inverte, ka pas një rast sporadik që e kena konstatu dhe kemi njoftu policinë e shtetit. Këto janë, domethënë, konkluzionet e mija në lidhje me këtë çështje. Vitin që janë 11 subjekte që janë dënu, kurse për këtë vit janë 3. 140 peshkatar kanë leje për të gjuajtur në liqenin e Shkodrës, ndërsa pjesa tjetër sigurisht që nuk do të lejohen.